Në Bulevardin Dyra po vijon puna për rikualifikimin e tij. Paralelisht me punimet, shqetësimi qytetarëve është në rritje, pasi cilësia e tyre është shumë e dobët. Nënvizojnë ata duke ju referuar pjesës së përfunduar. Është mirë që të bëhet një diçka që të jetë cilësore, po varet. Taksat tona po kush po na pyet ne po na jemi ndash komodim ndash mos shko, një ide mbaje këtë vend. Ai mba më fort, ai mba më po dihet që dhe mbaje ai mba mafia. Kjo është çudi e madhe për mua edhe për shumë qytetarë dursak. Sepse punohet pa cilësi. Dikur e bani një tjetër që i hoqen edhe plakat, tash një po e bën këtë të tjerë, tash një këtë tjetëri. Me plaka që janë të dopta kanë qenë plakat e italianit që nuk gjetën kur. Ato asu prishën, kaloshën me tank po dëshën, nuk u prishën ba. Në fakt, diçka e te për duke. Në raport me shpenzimet që bënë dhe konsumin e shpet që i kalonë. O e cilësia e dobët, bashkë me punimin e dobët, ose diçka tjetër e rëndon të punë. Kaq. Njëherë është koha zgjedhur për të kryer rikonstruksionin është e papërshtatshme, pasi përkohon me kulmin e sezonit turistik. Ankesat vijnë nga subjektet private që janë të vendosura në të dy anët e Bulevardit Dyra për gjatë gjithë gjatësisë së tij. Por kjo është edhe koha kur kthehen emigrantët dhe shënohet numri më i lartë i vizitorëve të huaj. Normale është, po çfarë bësh? Tash i vijnë turista, vijnë emigrant. I rehabilituar 3 herë në harkun kohor të 10 viteve të fundit, ky bulevard i ka kushtuar taksa paguesve 222 milion lek. Kosto shumë e lartë e ndërtimit dhe abuzimet e konstatuara në zbatimin e projektit fillestar nga kontrolli i lartë i shtetit e kanë vendosur këtë aks rrugor jo rallëherë në qendër të debateve. Punimet e nisura në vitin 2011 janë pasuar me 3 ndërhyrje për rikonstruksion, e para në vitin 2012, e dyta në vitin 2016 dhe përsëri në vitin 2019. Ndërsa duket se Bulevardi Dyra nuk do ta ketë jetën e gjatë edhe pas këtij rikualifikimi për shkak të cilësisë së dobët, duke mbetur një problem i pazgjidhur si për këmbësorët ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve në qytetin bregdetar.